duhet edhe një lloj ndërgjegjësimi për organizimin i vetë sektorit privat. Domthonë sot mendoj për shkak gjatë ka dhoma tregtie, sa dush ka organizime të cilat në fakt duket sikur janë çu thjesht për të realizuar planet e qeverisë për të mbledhur ato kuatizat, çka duhet domthonë kuadër të ligjit etj etj, po nuk kurse kanë një lloj aktiviteti. Unë mendoj që nëse sot si përmarrësit Shqipëri organizohen me njëri tjetrin, përveç thjesht të çuarit të zërit interesave të tyre përpara qeverisë në mënyrë të organizuar, detyrën kryesore e kanë në radhë të parë pikërisht këtë, të organizimit të një lloj edukimi të publikut. Për të ndryshuar imazhin e vet, sepse jemi një vend katastrofik ku njerëzit e përbuzin sipërmarrjen e lirë, e përbuzin atë që punon. Dhe pikërisht në këtë lloj si shteti pastaj e shikon si lop për tu miel derisa të ngordhi fare, se kam përshtypjen shteti nuk e kupton fare se si funksionon ekonomia, domethënë ta njerëz mund t'i rrjepin pafund, s'ka problem. Domethënë, edhe vetë sektori privat përmes domave të rritjes ose elementeve të tjera do duhet që të marrë pjesë në këtë lloj procesi edukimi. Grupet e presionit thonë juve janë pikërisht vetë organizimi biznesi. Kjo bëhet pastaj kuptohet përmes shoqërisë civile se ka plot shkollaj për t'i bërë. Dhe ka plot raste të tilla, domethënë dhoma tregtish jashtë që e bëjnë këtë lloj procesi të edukimit. Seminare, konferenca, trajnime, çfarë do lloj gjë që bësh, po për fushata gjithashtu nëpër media dhe për të treguar në fakt vlerat që sjell sipërmarrja e lirë. Për treguar se çfarë vlere ka, se çfarë vlere i sjell shoqërisë në radhë të parë, ai njeriu i cili vendos të rrezikojë paratë që ka, kohën që ka, imazhin e vet, reputacionin e vet, aty etj etj. Sot për sot në Shqipëri kjo gjë nuk ndodh. Domthonë sot për sot sipërmarrësit nuk e kanë këtë lloj përparësie fatkeqësisht. Shpresoj që kjo të ndryshojë, është me statartmen.